Okej, okay, po shkojna me lojën e dytë. Loja dytë është 5 second rule. Do me thonë, unë e kumë ta bu një pytje, ti më brenda... Ishte e petë më s'nanollet. S'nanollet, se ti me thëj s'funksionaj, ki po a thoni... Që, funksionaj në me këto. Brenda, 5 sekundave dush më përgjigj në pytje. Okej. Okay. Aje, aje okej. Okay. A t'ja një si unë e para që ti me kuptu. Okej, okay, s'o problem. Hajde. Besoj që... Pre të bëj gati, shto... Okay. Dhe me këmena 5 sekunda, unë do da me ti thonë 3 përgjigje, 3 emna, 3 shka do t'i shka, po, mbara t'i pyqes. Qëtash e kuptoj? Pedi, pedi, hajde. Okay. Thumi, 3 femna në stradë që do kërë matë bukra. Pre, 3 gati tash. Nora, Elvana, Era. Ta su e si në tresh. Hajde, tash t'i mu, o qyqe. Kush do në pi? Unë e kom e pi. Pije? Po jo, jo, ka dalë nëse u për qëta ta shtë e kipë. Aaa, okej, ta shë unë dhëna me ta botu, ja? Po. Njej qështu? Po. Vic më sa rë, që pa e prej këtë qëtos, unë e prej ka për ty u bëna njeri mirë. E, po se në ashtë ta ishtë doshtë edhe me ma spjegu që dhëna me prej këne. Tak, kur të kryet, ha? Pa, dy qysh ke obvious që ja. Jo, thash mësina në hotel, valojnë me molë shtë. Kura e recepcionisti nuk është aty, a jo shku dhe i të zyrja. Okej, okay. Po ta shtrej pytinë në i ki 5 sekonda, ha? Ti prej ka aty, unë e prej ke këtu. Po. Për ty. Mi jep 3 emna të instrumenteve me shkonjën B. Me qka? Me B. Me qka? 3 instrumente muzikore me shkonjën B. Ku, ku se rezësht e kjo? 1, 2, 3, po të dhodha a fatë. Pe bime një erë, alë no. Pa, sënë se kësha zirë. Po, jo, dë. Ja, po. Me B. Hajde. Për të pi njerë që do asërë. Hajde. Pije. Ja, ja, hupe. E di, e di që hupa, shuj. Ti ma ke dhonë ma të letë mu, unë ta dhash ma të shtisë dhe tash më rritë menja që në sova lojen. A ma zush tharë. Tash kime ma dhonë ti mu një, kime që thëjmë kime kime në djekë. Sështë tharë. Që kjo që a bojnë, e për... Sështë tharë. Hajde. Po puna gotë me pim, që pepimi njerë, se vedi që kima dhonë të shtirë. Hajde. Sos pas ta një si ljoj. Pi jo, më s'kallu më. Tri këngëtare që të shkojnë mas shumë t'i nerva. Tre, gati tash. Së më shkanë këkos njera, shumë një njeri. Për zotin jo. Ajde, bje. Për një me, s'ke ferë në qëtë ljoj asë. Jo, da shumë ferë. Më si më shumë, mullë të t'kam. Që bile dhe në shtë. Po që shtu ta mushin edhe për lokale, hajde. Hajde. Ti mu. Ejo, ejo, ejo. Ku du me shku për vitri, por zotin? Për vitri, ka je? A je në Kosova, do me do një kënë tjetër. Se ti, bre, nëse ma japë vizë, një mjashtë. Por zotin. Ti a ki vizë? Une, kur viza nuk kom postën në pasaportën time. Që që? Jo. Se? Se ma ka dhonë baba Clinton, këtë në herë një farë pasaportë, blue. Oh. Dark blue. Si po ndihesh? Po kur pjan shoj zonin ku gja mirë po nina. Apo? Me bom janë olë zonin ku sens një. Ani, super. Kush e ka radhën që tash me susën? Te. Po ne, me tash me pyte ty. Po, se që to së... A ma vish, më se bëj që ashtu të si pa? Jo, jo, ma mirë, nuk është puna të verë. Ma përpora e kësha qitë një tri emna, se me pi alkohol, po për një mes me më shkur nero atash. Dikush më nuk me më shkur nero për në gjyrë të zonit, dikush më në të më shku njera për zhonin e muzikës, dikush më në shku njera që zhveshët, e njerës më një këtë shkoptu. Na jemi kolegë, adhe që ishë, Kosova është e vogël. Që ishë, më ka ndodhë një herë dhe po të kalëzhej me Mahmut Feratin. Që? Më ka ndodhë, tha më kalëzhej gruja e më, tha të kish këshyrë tha me një emision, dhe që ka Mahmutin e kështë për menë, dhe zhoba sa Mahmut. Thash, veç për të mirë. Kur në e sen për të keqe, mësë jam e një robesnit për të keqe në e sen kërë po. Shtar, veç për të mirë. Ma një adhe e za shumë plok, një taksisi të shkonë që të ngatë. Nëse. Të të bërë. Prejtë mëse prejtë njerë, pa i shtruë e pyetjet. Ajde. Ami tri emrat moderatoreve, që veshën keqë? Që veshën keqë? Ma së pari asë nuk po më kujtohet në më të ratohet. Faj valoj, ki me pi, se... A përshë së së tëpin? Po! A që arri se të bëjmë se tashu në komitiva së të e po. Vishë se ka se për i mes po më kujtohet në i moderatore. Ne po.
po më kujtë, a bën t'jo, a o dashtë shqiptare, t'jo është. I qëfare do, më zëratorën, e këto jemi na i international, po. Jo, jo, se garant ma s'ka kemi marrë shuti, mu është që pije, dhe këtë gjepa s'ke mush. Po, jo, s'pe pi krejt, pe lo pa në gjithë, hajtë. Ja, pije, pije, se hajtë i këzuar. Dhe përmë. Se rok. Ti e, ta ku mbu gati krejt, zilën, s'kine mu e me resetu, veç ato. Okej. A ti pëse, që e qita një fore, që e qita një fore, po këtë, kjo alkoholi pak më ka shti në tripat mirë me qitë fore. Hajde. Pse la pjën të blejnë iPad-a? Hajde. Se kur të qitin, kur e qesin këtu të stopwatch, kur të qitin, kur të qesin këtu në stopwatch, shumë këtu lap. Edhe start, a vëdin? E mirë. Nese. Lap. Lap, po dhe, po nese ajo leja në angjësht lezot zë. Falide ke. Hajde shkojmë. Hajde. Po buna gotin. Po që ta që arrua që ta që kështë të tonë. Po këtë toni i bëjt që me të këtë sato. Hajde, di, di. Tu mi tri sane që je pëndu mas shumë të njëtë. Tre, gati tash. Që ku pjerë kërën, që ku pjerë sigara, që ku morë drogë. O, e, të një mova. E, ba, një falim dherët. Këto se piju në veqë. Paq. Për i me anë që arë droge? Bari. Veqa? Bile kanë legalizu në këtë shumë venet të Amerikës dhe të Evropës. Kështu që nashtë të kesh pak për emisionit. E dropi dhe barë, po, po, është duha lojnë edhe këtë gjekje që. Gjekje? Po. Edhe qështë kërë? Pishë të, a më pite përshka i këmëra pishmën? A në të okej, vështë. Ka mujtë në esen tjetër me mëronë, përse këmë pjatë sene që i këmëra pishmën. Po, që këmë pi alkohol para se me hongër bukë. Që shtë të këmë mujtë Po mdo këtë po vrejet, kush ka rajt, këtë këtë lojt. E kush ka rajt, e... Hajde. Mësë, veç mësë mu për javë. Jo, jo. Hajde, unë jam. Ami... Tri... Hajde. Tri emna detergentave. Ko, seriosisht, a? Pse detergjentave? Ja, se shë, adi pse se su një gjonë kur, a su një gjonë edhe aj që i ka bëhë detergjentat, kështu që mës te prej shumë. Hajde. Se së, qyre, këta që e lujnë shpesh këtë loj, këta i kanë edhe në cevë që i thujnë këto emnat e këto senet. Po, jo, me detergjentat. Kështu që bëma halal se une për herë të parë për luj këtë loj me ty, edhe që një matë letë që me pështu ti mës me pi. Hajde, ami tri venet në pushim që ke qenë që ke kalu mas mirë ti. Parisi, New Yorku edhe... Në 7 sekunda e ke thonë edhe nuk thash... Perizaj, nuk thash tri qytete që të pëlqenë, po që ke kalu mas mirë ti. Po, ku më kalu mas mirë ti në Paris dhe New York, këtë së më kujtë e ke drejta. Edhe Perizaj, po që. Me Schengen shkove dhe njerë, ka? Jo. E kom atë pasaportën që... Që ta ku më fotografiu në, bravo. Pje se i e vënu. A ma pove që japa të të përgjigje shumë mira. Ka gjatë mira, Paris, New York. Ke mujtë me thonë Prishtin, ke kalu mirë. Paris. Po, edhe në Orlandë të dojtë. Unë e se kësha të vru ma shumë, e kom për ty. Ja, edhe një ty. Vish pak edhe një ty. Hajde, së shtrujme. Apo e jemi, ashtë po rani, jemi, ashtë pati për kryo. Mu, shtype reset që më nga dojtë lopi këtu, hajde. Hajde. Tri sane që i bën me një femën në shtratë, të parat. Start. Bi me flejtë qëna edhe shkajnë punë. Me femën, ta ke marrë me vetë, që shumë në me shku në punë e me nejtë me flejtë, a? Kështu që, 5 në 4 e gjyëtë me nejtë. Jo, jo, vishë në sekundë, qyre një shto, 5 në 24, ki humë. Ti ku më përmenë, e më ke këqyrë qysh, e shku e ke nalë. A ti kërë i ku më përgjigjën e, në 4, po ty s'ta pishe. Hajde. Mdirë të rëftesën. Su komper, asë një pikë su komper. Që ta shumë e këto bile e marë edhe me veti. Mere. Kur ma shumë alkohol s'ku mpi. Po mre, që si loj alkoholi? Roberta, mune është me mbu në bjullin e emisionit në brenda 5 sekundave. Mune me mbu në bjullin. Po, 5 sekundave. 5 sekundave. Do me matë me ato. Po. Nëse se mrinë, e dënë, që ka qenë? Jepi. Ajde, traje gati. Tash.
kaç person të Nora Roberti natën e mirë? Baba. Bravo. Shi fotje, definitivisht. Shi fotje, ta ndere të shumë. Pepim pra për fund. Edhe a pepim edhe një? Po, edhe qëta pepim se në kanë me të tu. E pen stofi, jo mu stofa, po stofi. Ajde, gjys.